kur shkruaj një skenari, zakonisht për të gjetur emra dhe mbi emra, hap një numratorin e telefonave. E kupton? Edhe për të gjetur emra mbi emra, për të kombinuar. Dhe një aty gjeta unë, gjeta një që quaj ka pak të mbi emrin, Pinci. Më duk shumë komik, shumë i bukur. Në telefonat ishte Hasan Pinci. Unë e bëra Ilo Pinci. Ky ishte ndryshimi. Kaluan kohë dhe një ditë për ditësh në rrugë një burrë në moshën time afrosisht, më ndaloj me flokë të bardha, më ndaloj, tha, më falni bujar një minutë, urdhëroj tash. Ju nuk më njihni mua, tha, por unë kam parë filmin, tha, dy herë më dhe më ka pëlqyer shumë, tha, ai personazhi, tha, Ilo Pinci, tha. Po vetëm jam kurioz. Ku i gjete këtë Ilo Pincin? E i thash, duke hapur numratorin e telefonit, gjeta Hasan Pinci, e unë e bëra Ilo Pinci. Unë jam, më tha, Hasan Pinci.